Ollimi i tretësirës, duke i përzier dy tretësira të të njëjtës substancë, por me përqëndrime të ndryshme, sjellë një tretësir të re, ku numri i molëve të substancës së tretur ndryshon. Në tretësirën e re, numri i molëve të substancës së tretur rezulton nga shuma e numrit të molëve të substancës së tretur në tretësirat fillestare.